Policia e Elbasanit vuri në prangë një 19 vjeçar pasi ka dhunuar me sende të forta një 54 vjeçar në fshatin Katund i Ri. Andrea Boduri, banues në fshatin Bradashesh të Elbasanit, u arrestua nga forcat e policisë. Policia e Elbasanit vuri në pranga një 19 vjeçar, pasi ka dhunuar me sende të forta një shtetas 54 vjeçar në fshatin Katund i Ri. Andrea Boduri, banues në Elbasan, u arrestua nga forcat e policisë së shtetit. Arrestimi i tij u bë pasi në fshatin Katund i Ri për motive të dobta. Ka goditur me sende të forta në kokë shtetasin me iniciale FH 54 vjeç, banues edhe ky në fshatin Katund i Ri, i cili ndodhet në spital në gjendje të rëndshme. Sore, sqaron policia lokale. Materialet hetimore i kaluan prokurorisë për gjykatës së shkallës së parë Elbasan për veprën penale plagosje e rënd me dashje.